për të disa tanë herë brenda një kohe të shkurtër ambasadori amerikane Yuri Kim por dhe homologu i saj europian Luigi Soreka patën në qendër të vëmendjes procesin e plotësimit të vendeve të mbetura bosh në gjykatën kushtetuese. Sot ata ju rikthyen sërish kësaj teme duke këmbgulur në nevojën që të ecet përpara. Ambasadori amerikan ishte drejt për drejt kur shkruajti në një postim në Twitter se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi duhet të mblidhet te javë për të përfunduar vlerësimin dhe për t'i dërguar listën e kandidatëve presidencës dhe parlamentit. Proceset duhen respektuar por jo abuzuar, shkruajti ambasadori Kim. Në fakt, kjo ide u mbloi sot por vetëm për të miratuar proces verbalin e mbledhjes së kaluar, ndërkohë që në proces vlerësimi ajo ka dhe dy kandidatë të tjerë për një nga vakancat e presidentit. Ndërkaq duket se situata u komplikua më tej dhe pas një vendimi po të ditës së sotme të gjykatës administrative të apelit, e cila rrëzoi një vendim të këshillit që skualifikonte kandidaten Jacqueline Apeto. Kjo është hera e dytë që gjykata kundërshton kjo dënë lidhur me vendimet ndaj kësaj kandidateje. Rikthimi në gari Petos do thotë një rinisje e procedurave nga e para për të. Aktualisht KD po shqyrton kandidaturat për tre vakanca, dy të shpallura nga presidenti dhe një tjetër nga parlamenti. Situata duket të jetë ngjashme me atë të nëntorit të kaluar ku për shkak të numrit të kufizuar të kandidatëve pati një përplasje interpretimesh mes dy institucioneve. Për vakancën e parë të kreut të shtetit janë kualifikuar vetëm dy kandidat, Altin Binej dhe Sonila Betja. Në këtë vakancë është kandidatura e Petos që u rikthye sot në lojë. Për vakancën e parlamentit është vetëm një kandidaturë, sërish zoti Altin Binej, i cili është po kandidat dhe në vakancën e dytë të presidentit. Për këtë fundit ka dhe një tjetër kandidat të kualifikuar, ndërsa janë dhe dy të tjerë në proces vlerësimi. Nuk ka asnjë arsye praktike që gjykata kushtetuese të mos jetë funksionale deri më 31 dhjetor. Është çështje vullneti, shkruajti zonja Kim në Twitter. Një qëndrim i përforcuar menjëherë dhe nga ana e ambasadorit Soreka, sipas të cilit është thelbësore që KD-ja të përmbyllë me shpejtësi vlerësimin e kandidatëve për postet vakante në gjykatë kushtetuese, duke u bazuar në opinionin e Komisionit të Venecias. Garantimi i funksionimit të plotë të gjykatës është një kusht themelor për nisjen e bisedimeve për antarësimin në konferencën e parë ndërqeveritare. Nga ana e saj, ambasadori Kim nënvizoi dhe rolin e aktorëve politik në këtë çështje, ku shkroi se udhëheqësit duhet të tregojnë vullnetin e tyre të vërtetë. Në kushtet kur numri i kandidatëve është i kufizuar, nevojitet një bashkëpunim mes parlamentit dhe presidentit në mënyrë që për zgjedhja një respalt të mos nxjerrë jashtë loje palën tjetër, e po ashtu dhe interpretimi që do t'i bëjmë faktit që lista ka mbetur me më pak se tre kandidat. Deri më tani të dyja palët i kanë kërkuar KD-s që të vijojë me procesin deri në fund, duke përmbyllur fazën e pikëzimit dhe më pas renditjen e kandidatëve, kur është më shumë se një i tillë. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.